publikuan foto duke fjetur, Kiara dhe Luizi zgjohen me një mesazh të fort. Luizili ka publikuar një mesazh të fort në këtë momente ku tregon edhe njëherë se sa e rëndësishme është të jetë pranë familjes së tij. Ai ka treguar se Kiara dhe Luna janë personat më të shtrenjtë të jetës së tij, madje dita kalon aq shpejt sa mezi pret të vi darka dhe për të ndonjur i shtrirë pranë tyre. Dy gocat e zemrës, dy shoqit e jetës, ka thënë ai për vajzat të cilat i rrethojnë jo vetëm krevatin, dhomën, shtëpin, por edhe jetën.